Përshëndetje, si pas kërkesës, po të informoj shkurtimisht me një përmbledhje të tërjave më të rëndësishme deri tani. Janë infektuar 421 qytetar të tjerë me COVID-19 në 24 orët e fundit. Ndërkohë fatkeqësisht raportohet se 10 pacientë kanë humbur jetën si pasojë ndërlikimeve shëndetësore nga COVID-19. Mes viktimave është edhe një 21 vjeçar nga Fieri. 6365 pacientë momentalisht janë aktiv me COVID-19 në të gjithë vendin. Aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 146 pacientë, nga të cilët 22 janë në gjendje më të rënduar. Vaksinimi ka ndikuar në uljen e personave që kërkojnë ndihmë mjekësore në infektiv. Në dy javët e para të shtatorit, numri të shtruarve shkoi në 200, ndërsa aktualisht janë 153 të hospitalizuar. Mjekja infeksioniste e spitalit infektiv, Entela Kolovani, thotë se një kategori e riskuar prej COVID janë dhe gratë shtatzëna. Në shumë raste, pacientët e infektuar me COVID paraqiten në spital shumë vonë. Mjekja tregon se kur është momenti që një person të drejtohet spitalit. Sipas mjekës, të rinjt vijojnë të mbeten kategoria e cila po shmang vaksinimin. Sali Berisha është ndalur në Korçë me foltoren e tij, ku ka hedhur sërish akuza ndaj kreut aktual të PD-s Lulzim Basha. Ndërkohë, pasi Sali Berisha përfundoi akuzat e tij, fjala u mor nga demokratët e pranishëm. Një prej tyre u treguaj rrept me Berishën duke thënë se e pranon ndjesën e tij, por sërish kjo sipas tij nuk ndryshoi asgjë. Në të gjitha takimet e zhvilluara, Berisha e ka akuzuar Bashën për tradhtim ndaj demokratëve dhe pengmarrje nga kryeministri Rama. Deri tani Berisha ka zhvilluar takime në Tiranë, Fier, Shkodër, Durrës, Gjirokastër, Elbasan dhe Kukës. Pasi u kthye në një fabrikë furnizimi me kokainë të Shqipërisë nga Amerika Latine, Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka marrë vendimin për të sekuestruar kompaninë Alba Exotic Fruit. Hetimet e këtij procedimi penal lidhen me faktet e konstatuara të kapjes në disa raste të sasive të kokainës në ngarkesat e importuara në portin e Durrësit nga subjekti juridik Alba Exotic Fruit. Në kuadër të këtyre hetimeve, pas kërkesës së Prokurorisë së Posaçme, Gjykata e Posaçme e shkallës së parë për korrupsion dhe krimin e organizuar ka vendosur sekuestro preventive të subjektit Alba Exotic Fruit. Kaq për momentin, ne do të përgjigjësojmë çdo të re dhe do të ta komunikojmë në çdo kohë që ti e kërkon. Faleminderit që dëgjoni ABC. Për lajme më të zgjeruara dhe detaje më të hollësishme, lexo në abcnews.com.